Jo. Jo, prit, prit. Krytja e për vete, tha. Ju veç edhe pak. Po. A më rikot? Nëse Dardan. Faleminderit gjithëve që keni nda kohën me na përcjell aktivitetin tonë. Zhvillimet në kampin opozitar çdo ditë, çdo orë, çdo minutë në të ardhmen do ta konfirmojnë në vazhdimësi që Kosova nuk ka parti opozitare. Këto parti opozitare po shkojnë këto zgjedhje me një qëllim shumë thjesht, po shumë të padobishëm për qytetarët e Republikës Kosovës, po garojnë për pak ma shumë deputet që me pas pak ma shumë hise në qeverinë e ardhshme. Kthimi që u trompetu me të madhe i Vjosa Osmanit në LDK, i ka dy probleme shumë të mëdha. E para është një mashtrim i madh publik, sepse Vjosa Osmani nuk është kthy fare në LDK. Vjosa Osmani pe përdor LDK-n si trampolin për potencialisht naj pozitë të ardhshme në institucionet e Kosovës. Qysh edhe u mur vesh sheshazi, ajo nuk është anëtare e LDK-s, e mori një grup pe një 20 veta, po i çon listën e LDK-s dhe po e ripërdor LDK-n edhe një herë. E dyta, ne besojmë që me këtë qasje ma shumë i shkon simbolika e kalit të Trojës, sepse LDK-ja ma shumë se sa po bashkohet, po ndahet rishtazi. Sepse njerëz të cilët i qëndruan besnik LDK-s, në periudhën ku u braktis nga Vjosa Osmani, ku u sulmu nga Vjosa Osmani, ku u shkatru nga Vjosa Osmani, qysh edhe vetë ju e keni pa, nuk kanë qenë pjesë e ceremonisë të bashkimit të trumpetuar nga kryetari Abdixhiku. Ky bashkim është lidhje puro e interesit për pozita të dy individëve që e kanë kapur këtë parti. Tash ju me të drejtë keni me pyet, po çka intereson Partisë Socialdemokrate çështja e LDK-s? Absolutisht na intereson. Kosova vun që 5 vjet s'ka opozitë. Kosova vun nga njerëz të cilët sa kanë qenë në institucione i kanë shërby kryeministrit me pikë e me presje. Dhe Kosova nuk e ka luksin, Kosova nuk guxon dhe nuk duhet të rizgjedh njerëz të cilët kanë plane për pozitat veta. Madje nuk janë nin as për partit. As për partit të cilat po shkojnë, i kanë abuzu, i kanë poshtru dhe po kthehen tamon me simbolikën sikurse kali i Trojës, e ju e dini që i ka ndodhur Trojës, kur e fut kalin brenda. Prandaj unë besoj që votuesit në Kosovë në përgjithësi, në specifikisht votuesi i Lidhjes Demokratike, nuk ka arsye me mbështet këtë nismë, e cila është nismë kundër tyne, është nismë kundër demokracisë në Kosovë. Prandaj edhe i bëj thirrje që të votojnë kësaj here për Partinë Socialdemokrate, e cila është e qartë dhe garon vetëm për ulëset e opozitës. Ne garojmë që vendit me i ofru opozitë, para se me bo çfarë do ndryshimi tjetër. Ata që garojnë veç për pushtet, mbesin në opozitë veç kur si merr pushteti. Edhe kësaj radhe kështu na ka ndodhur. Prandaj ne sot e shënojmë këtë aktivitet me figurën e Kalit Trojës që besojmë fuqishëm që është e vërteta më e madhe e kësaj ngjarje. Tash jemi hapun për pyetje nëse ka dikush pyetje. Zoti Molliqaj, po e përmendni që fushata juaj është veç për opozitën, cilat janë pritshmëritë e juaja, edhe në bazë të listës që e keni bërë, rrallë herë ndodh që një parti politike ti qat aq pak kandidat në një listë. Besoj që po garojmë për betejë. Besoj që po garojmë për kauza në kuvend. Unë besoj që është e rëndësishme me qenë edhe të sinqert me njerëz. Përderisa jemi idealist, përkushtum, aktivist që na keni pa që ma shumë se 20 vite disa prej neve, e në Partinë Socialdemokrate që 6 vite ne kemi refuzu dhe zgjedhje, krahas si idealizmit ton, vetëmohimit ton, ne nuk jemi as arrogant, as naiv si të tjerët. Këta i garojnë kanë 110 e i fitojnë dikush 6, dikush 10, dikush 15. Gjithmonë të njëjtit, kur gjë s'kan prodhu. Krejt çka kanë bo, kanë lujt lojën e kryeministrit Kurti. Për shkak se e lujnë këtë lojë për dy arsye. E para s'kan dijet mjaftueshme, e dyta kanë interesa shumë të mëdha. Jo, a pishini sa lehtë u bon bashk për dy pozita. Ti bëne mu kandidate për presidente, unë ty kandidat për kryeministër, dalim vetë do bashk, keshim bashk u kry loja. Prandaj, na kemi dasht me i tregu qytetarëve të Kosovës që ky është grupi parlamentar i PSD-s. Na garojmë për me kalu pragun. Qytetarët mund të na votojnë edhe ma shumë. Po gara jonë është kjo garë, është e sinqert, është sfidë e madhe. Ama unë jam i bindun që 6 kandidatët tonë bojnë ma shumë se secili kandidat i opozitës. Ju i keni pas 43 të opozitës, po si mos me qenë hiç ka qenë. E unë po ju garantoj Juve si gazetar, që keni me na përcjell, nëse votuesi na voton, po qytetarët e Kosovës, nëse kjo gjashje është deputetët e ardhshëm të Partisë Social Demokrate, atëherë keni me pa, çka është opozita, çka janë parimet, çka janë idetë. Prandaj kjo është mesazhi jonë i qartë për gjashtë, sepse siç e dini, ë kishim mujt me bo ma shumë. Jam i vetëdijshëm që nuk kishim mujt me bo 150 të tillë. Amo na gjashtë tonë i sfidojmë secilën gjashtë të secilës parti, n'daçi në baza morale, n'daçi ideore, n'daçi dijes, n'daçi guzimit, n'daçi vetëmohimit. Sfidë kjo, sfidë publike. Hajdeni të sfidohem bashkarisht dhe të shohim kush e ka grupin më të mirë ose gjashtën më të fortë që e bën betejën në kuvend. Sa i përket gjashtë kandidatëve, si komentoni deklaratat e Paris Nurit ndaj PSD-s? S'di qa me thonë, tash Lidhja Demokratike po blen lajka, po blen shera, po shtin kali trojës në parti, po ja ndan pozita dikuj që ja ka shkatru partin, i kanë sho këta njerëz kanë lonë gjo pa thonë. Pe kuptoj shqetësimin e opozitës, në mungesë të idesë, në mungesë të guximit më ballafaqu me neve, po merren, a janë shumë a janë pak. Na jemi qëta që jemi, që na njeni të gjithë, që ta njerëz ka mi njoftë edhe krejt Kosova. Na po ju garantojmë kush është grupi jonë parlamentar. Ata nuk e din. Ju e dini që ata ja vjedhin votat një tjetrit. Ju e dini që ata i kanë ble votat e diasporës. Me që si deputet që vjedhin, blejnë, shesin, qojnë lajka, qojnë lajka, pse s'po i shpërndajnë lajkat mo, e lanë? Se u kuptu sheshazi se ata i bëjnë ato lajka. Ishtë na kishin qu lajka neve, vetë vendosi se krejt. Mani kështu, njerëz ju njohin. Prandaj, nëse kritika më e madhe ndaj Partisë Social Demokrate është 6 deputet, na jemi krenar me këtë punë. A kishim pas qef më konë 110? Absolutisht. Ama na jemi të vetëdijshëm që popullit Kosovës i mungon një grup parlamentar, këta mundëm ja jep. Me pa kohë na të bindun, na kishim thonë votona neve se na e qeverisim Kosovën. Ata që ju thojnë na e qeverisim Kosovën, ata që ju thojnë që na kemi shumë njerëz, manen men, ata janë të kqyrë me hi për veti, tani me marrë na i të nderë, na i konë, që ka ndodhë sheshazi këto vite. Qa kanë bo 15 deputetë e LDK-s? Ose 20 ma herë, qa kanë bo? I kanë shërbi Kurtit, ja kanë votu Vjosën, ja kandidojnë Vjosën, ja kanë votu ligjin për konfiskimin e pasurisë, se cilin sen Kurtit i kanë najtë gatitun. Prandaj, e kuptoj cinizmin e tyne, po na jemi në betejë politike. Na jemi me binë qytetarin e Kosovës që gjashtë deputetët e Partisë Social Demokrate e bojnë ndryshimin cilësor në kuvendin e ardhshëm. Zotri Molliqaj, nuk njihesh për kritika ndaj opozitës. Komplet Ju jeni kritikues shumë i madh, keni qenë ndër vite kritikues shumë i madh Albin Kurtit. Pse është koncentru kritika jo tek opozita? A është një oqean i mirë për me peshku të e ditë fuqinë e Kurtit momentale elektorale? Qyre, vota nuk vjen qysh po menojnë njerëz strategjikisht. Ti mundesh me dalë me sha Vetëvendosjen, mundesh me sha LDK-n, PDK-n, po nuk voton votuesi kështu. Kauza jon është arsyeja pse ne kritikojmë opozitën. Gjendja e opozitës është arsyeja. Këta të opozitës po merren qysh na pe kritikojmë opozitën, e s'pe kritikojmë pushtetin, e ç'janë tu bo ata? Ata janë tu përla nër veti, i keni pa grupet e interesit, kush është numër 2, kush është numër 3, dhe mos harroni, LDK-ja pe shon PDK-n, PDK-ja pe shon LDK-n, AAK-ja pe shon dyja, më fal. Ata problemin nuk e kanë pse na pe kritikojmë. Problemi thelbësor o këtu, kritika jonë është e qëndrueshme. Çka po thojmë na për opozitën është e vërtet. Atë merrem është e vërtet. Mas nej, mundem edhe mu marrë vesh a me bo ajo. Nuk ka ndryshime më të mëdha në Kosovë në këto zgjedhje që po him, se sa një grup i ri parlamentarëve. Deputet e njëjtë, fytyrat e njëjta, punët e njëjta, idetë e njëjta, përkushtimet e njëjta, interesat e njëjta. Hajde le t'i ndrrojmë. Kur çdo kuvendi i Kosovës nuk humb, veç fiton me 6 deputet. Vota jonë e dini është e sigurt, është e deklaruar edhe bashkëpunimit edhe krejt. Jemi vetmi subjekt që ka qëndrime të qarta. Vetni, një nga një. Herë të thojnë në bazë të interesave, herë të thojnë në bazë të programe, s'kan qëndrim kush me kanë çka ka me bo. Ditëve në vazhdim, kemi me shpalos hala ma shumë, qysh na menojmë që ka me dal vendi pi krizës me qasjen tonë. Mirë e potencove që mos kritika ndaj Kurtit dhe mos të bëmit opozitarizëm, në një farë mënyrë ja kam bo argatin. Po kjo që një të bo sot, a e qën ujë në mullinë e Albin Kurtit? Kjo qën ujë veç në mullinë e PSD-s, sepse 6 deputetët e PSD-s i shërbejnë kauzës tonë që është parlament dinamik, i sfidum pushteti e me garancë për demokraci. Kur të him na deputetët e PSD-së në kuvend, në ato mbledhjet e komisioneve nuk kanë me shku qysh kanë shku tash. Në mbledhjet e kuvendit nuk kanë me shku qysh kanë me shku tash. Kur të thirr Kurti me zgjedh presidentin, nuk kemi me ik prej sallë, kemi me najt në sallë, kemi me fol. Kuorum nuk bojmë, votë nuk bojmë, po nuk ikim na me najt nëpër salla. Në kuvend, që aty ku na ka çu qytetari i Kosovës, në folësen, në, falni, në foltoren e kuvendit, në ulësen ku na e vendi. Nuk jemi njerëz që mshefem, jemi të vetmit njerëz që nuk kemi nevojë as mu mshef, as mu tut prej kërkuj. Që ky është problemi i opozitës. Kritika për opozitën është për me çu te votusit, te qytetari, që ky është problemi jonë. Ky nuk do me thonë që neve kanë me na votu votues të opozitës, mund të na votojnë votues të pushtetit, mund të na votojnë të djeshëm ose të opozitës djeshme. Tash jemi në garë, kushdo që beson që, që kjo është qasja, i thirri me na votu. Ju po thoni tërkohën që e keni kritikën e keni ndaj opozitës, a s'e keni marrë pak personale me Vjosa Osmanin? A, besoj që Vjosa ishte lajmi, besoj që krejt çka boni PSD-ja ka kontribu me u kuptu që mas pari manipulim, s'është kthy në LDK. E dyta, po kthehet për pushtet. E treta, s'ka bashkim se ma shumë mundohen se u bashkun. Dhe e katërta, këta u bon bashkë veç për pozita. Qysh është e mundshme vëlla, del njëri, e kam pas kandidat për kryeministër, e kam bërë kryetare të kuvendit, ndahet prej partisë, kthehet parti, bartëse e listës, kandidat për president. Po kjo nuk nuk donin as diskutim. Nuk mundem me leju me ndodh kësi mashtrime në politikë, sepse po e dëmton kampin opozitar. Për kështu le të bashkohen me Albinin, le të garojnë si lista Guxo në listë me Albinin, kjo edhe ashtu ka garu një herë me Albinin, Le të bëhet kandidate Albini dhe jemi në rregull. Prandaj ditëve në vazhdim i shihni edhe kritikat edhe për të tjerë. S'është ma mirë te Partia Demokratike, po besoj që sot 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 ju njoftojmë, sot ju njoftojmë, sot ju njoftojmë, nesër do të kemi po ashtu aktivitet uh, për Partinë Demokratike, i cilin do të flasim ekskluzivisht për klanin që e ka kap Partinë Demokratike. Po sot nuk po flas, sepse sot është Vjosa Osmani, si kalë troje në LDK, e cili e dini çka ka ndodhur kur ka hi ky kali në trojë. Troja është shkatru e ky është rreziku që i ka kanoset kësaj partie. Për vetëvendosjen kur ka me pas një aktivitet? Edhe për vetëvendosjen, nëse jau nin veç keni me na ndjek e keni me pas fushatë krejt ndryshe me aktivitete shumë kreative, jo fushatë bajate, jo fjalime bajate, jo premtime bajate, jo asi ku Kurti thot 500 euro rroga minimale, këta thonë 700 në fund pe dini çka ndodh. Krejt diçka tjetër keni me pa në këtë fushatë, besoj që ka me qenë atraktive për gazetar, e pranueshme për qytetar, e shpresojmë që kemi me i bind njerëz edhe me na votu që me qenë në kuvend, që me bo dhe opozitën pastaj. Faleminderit shumë. Dritë.